kish shkru një pasanik Turqi, masi që kish vdek, kish thonë djemë vetë vetë, ledzoma një qëtë letër momenti kur të vdes. I kish thonë qëtëane, masi të mbaros një e qilë një qëtë letër. Mirë po thuni hoqës qëtë manet që pjo thonë, thuni baba e ka pas i nati mja hek qarat, kur t'ja lanë gjenazën, mos ja hitë qarat. U bo, zarfir mos i qilëni, zarfir masit mështinin vërë. U bo, e marin, u vërës baba. Para se mu vërës pja lanë gjenazën, i thanë hoqë afeni baba na e kalon një emanet, nëse ka mundësi mos mja hek qarat. E ka pas marak qarap, ka thonë bare me qarap që kënë atë dynja. Hoxha e thotë tja, e veti, unë e qenazë jem të la, që fa qarap, këtë duhet më konë, që shkali prej nënës, zbën, edhe ja hek qarap. Pishkrun letra e këti, mas i ka vdek, e vorrosën pa qarap. Pe qelin letrën, po thotë baba, e vlat, unë e bona ju mos e boni. Dashta mi u kalzu që në dynja hoxha s'ka me milion edhe qarap mi marë, le më malin që se lash. Mjeri unë i mjeri që shkova pa namaz, mjeri unë i mjeri që shkova pa e kontrolu malin që e honga, mjeri unë i mjeri që shkova me jëdhnim të Allah gjellëshan, atë Allah jem nisë. Gjdo moment jemi në rrugë drejtë Allah të ala. Lumë për atë që banë punë që e gëzën Allah, që me të pritë Allah i me gëzim. Mjerë për atë që banë punë që i dhënën Allahu gjëlle gjëlle. Sendi i parë që është penges në rrugën e lumë të rrisë është shirku me i dhënën qëtë Allah. Allah i të ka kriju e ti me shku në përtyrëve me lypë prej dëvdekve që është shirkë, që e të prej dinitë.